Kush është Abdullah Hoti në variantin tjetër? Cila është vendlindja e tij? Si njihet ai, si fëmijë dhe jo vetëm? Shkojmë rreth kocës të Rahovecit në fshatin e lindjes së Abdullah Hotit me Merita Nezirin në një lidhje të drejtë për drejtë dhe me një intervistë tjetër po ashtu ekskluzive. Merita, lidhja për juve. Faleminderit për lidhjen. Kushtrim po pranë e gjendemi në shkollën ku ka kryer 8 vjet shkollë Abdullah Hoti, tashmë kryeministër i Kosovës, e pranë kemi edhe Bilal Hotin, mësimdhënës i Abdullah Hotit, kryeministër tashmë i Kosovës. Zoti Hoti, lutem na tregoni cilat janë ndjenjat tuaja tash pasi që një nxënës juaj është bërë kryeministër. Ndjenjat janë me të vërtetë mjaft mira sepse një nëzënë si joni të arri që të bëhet të kryeministër i Kosovës, është në burje për ne edhe për krejt stafin e arsimtarve që i kanë dhënë mësim ati. Si e kujtoni atë? Ate e kujtojmë si nëzënës mjafti mirë, nëzënës solid, nëzënës i edukum, nëzënës i cili ka qenë gjithmoni përgaditun, nëzënës që nditarën e ti nuk ka pas asë njëherë 4 veç 5, dhe është interesant se mund këtë bankë që janë këtu, janë 3 shokë, Afrim Hoti, Abdullah Hoti, edhe Agron Hoti, të cilët kanë arritë të 3 të banë doktor shkenci. E kjo është edhe knaqësia ma madhe neve si arsimtar, po edhe si fshat që kemi mund që këta njerëz nga përfaqësojnë edhe nivelin qëndror. Zoti Hoti njëhet si njëri i urt, a ka qenë edhe si nxënës si urt, apo ka bëndu një herëshere? Ai atëherë edhe sot, si duket, asë një herë nuk ka qenë problematik. Gjithmonë ka qenë i afër, gjithmonë ka qenë i kulturum, i urt, edhe kur probleme nuk ka bëjë. Ka qenë shumë bashkëpunëtorë në mes me nxënës, me arsimtarë, vazhdimisht është i ka kryjë detyrat me regullë, për te flitet vetëm superlativ. Kërkush nuk mundet me folë diçka keq për si i ri, po edhe ma vonë si studentet tjene. Qëfar nota, shka pas? Gjithmonë 5. Shka pas në ditarë 4, kur? Edhe 3 ata i kanë qenë njëjtë. Edhe kanë qenë motiv për gjithë klasën, edhe klasa kanë qenë i mirë shumë shokë të në jënë sot në preparacionet ndryshme, po ata kanë arritë kulmin e shkollimit. Na tregut ma heret që Zoti Hoti tashmë kryeministër është marrë dhe me blektori, ka dalë dhe me dele. Po, se familja të një është marrë me pujësi, në përgjësi. Edhe vazhdimisht kër është shku me dele e tjera, librin e ka pas në veti. Se edhe une shpeshe kam fushën, anë e kam pa, po edhe një fëmijër se jemi edhe si kushëri e tjera me familjen e ti, kemi ndiku të nasi arsimtar gjithmonë, kemi ndiku të prind e tyre që ti shkollojnë, edhe pse me sakrificit malës e nuk i kanë pas kushtet. Ashtë rritë, do të thotë, ashtë rritë, si në zënës edhe si student gjithmonë me skamje, thomi ashtu, se nuk ka pas kur kushtet e mira për shkollim, mirë po, është interesu edhe ka arrit kulmin e shkollimit, po edhe jashtë. Ju faleminderit shumë. Ditën e mirë. Kushtrim kaq nga kjo linjë direkte, ne do të provojmë të marrim edhe një rrëfim nga familja e kryeministit, pra Abdullah Hoti, pasi që njëri nga vëllezërit e tij, pra vllau i vogël, ende jeton këtu në Ratkos. Pra do të provojmë të marrim një rrëfim edhe nga familja e tij. Faleminderit Merita, intervistë shumë e vlefshme, pa dyshim.